Qilim Fest ka gjelëruar mbrëmjën e së shtunës pazarin e Gjirokastrës. Mjeshtrat e të izgjahut risollën traditën shumë vjeçare të endjes dhe punimit të qilimave, të cilët për orë mbuluan kaldrëmet e qytetit të Gurt. Unë në kam që në 17 vjeç janë futur në artistike në qylimin. Duhet që tradita të ngjelet. Këto aktivitete vlejnë shumë, duhet që të mësojmë dhe brezin e ri, që të mësojmë që të mos të zhduken këto tradita. Është një gjë që duhet të risidhet prapë, mos zhduket kjo. Të shumët në këtë aktivitet ishin dhe vizitorët, ata u shprehën të manitur mbi mënyrën e endjes së shtrojave. Është hera e parë, na pëlqen shumë, u surprizua me këtë qytet, na ka bërë shumë përshtypje. Çdo gjë është shumë e mirë, ushqimi po ashtu edhe suvenirat janë shumë të mira. Mysafir në Gjirokastër, krahas ministres së turizmit Mirela Kumbaro, ishin dhe homologët e saj të Kosovës e Maqedonisë së Veriut, si dhe personalitetet të tjera. Aktivitetin dhe meritën për të e ka bashkia edhe shoqata e bizneseve të pazarit, që tashme ka njërë në kalendarin e tyre të përjafshëm, të përmuajshëm, për ta bërë Gjirokastër një vetëm me 3 muaj turizm, por me 12 muaj. Mbrëmja u mbyll me një larmi koncertesh që u mbajtën në të gjitha rrugicat e pazarit.